Klubet e natës në Britani me pritën klientët për e të parë pas disa muaj mbyllje për shkak të koronavirusit. Por në shtetet e bashkuara, kryetarja e bashkisë Phoenix në shtetin Arizonës, Thot se bizneset në qytetin e saj u hapon shumë herët. Kishim klube në të mbushra me no math, njerës që është përndanin shampajnë falas pa maska. Gruponsha nga 20 dhe në 24, ku bë pjesë dhe unë, ishte ajo që përhapi me të vërtet shpërtimin. Kemi par që njerës që shkojnë në grumullimet më dha familjarë dhe infektojnë antarët e familjes të tyre. Jemi në kriz lidhë me testimin. Yeah, Francis Suarez, kryetari Bashkisë së Miami-t në Florida, po përballet gjithashtu me një rritje të rasteve me COVID-19 në qytetin e tij. No that... Nuk ka dyshim no doubt në faktin fact... se kur ne u rihapëm, njerëzit filluan të shoqëroheshin sikur virusi të mos kishte ekzistuar. Shëndetimet vijnë se ashtë edhe Bashkura festuan 4 korrikun ditën e pavarësisë, ku njerëzit pritën radhë të gjata me makina për të shkuar në plazh në disa zona. Turma njerëzi shumë blodhën për të parë fishek zare në rastet të tjera për fshishë të, të në komptare në Washington DC, ku foli presidenti Trump duke minimizuar kërsnimin e koronavirusit, i cili ka vrara afro 130.000 Amerikanë. But now tested... Tani ne kemi testuar pothuajse 40 milion njerëz dhe duke e bër këtë ne raportojm rastet 99% të cilave janë plotësisht të parezikshme are totally harmless. Presidenti foli gjithashtu për urgjencën e gjetjes së një vakzine. Ne po shpalosim aftësitë e shkëlqyera shkencore të vendit tonë, dhe ka të ngjarë të kemi një zgjidhje terapie ose vaksin shumë më parë fundit të vitit. Long the end of the year. Por Administratori e agjencisë për ushqimin dhe ilaçet e distancoj e gjendsin e tij nga ky angazhim. I can't predict when a vaccine will be available and Nuk mund të parashikoj se kur do të në dispozicion një vaksinë. Vaksin. Po, po shohim një shpejtësi të papar për zhvillimin e një vaksine. Zotian gjithashtu theksoi masat që mund të frenojmë përhapjen e virusit përpara se të vihet në dispozicion një vaksinë. Kjo është një epidemi shumë e shpejtë në lëvizje, një pandemi. Çdo vdekje, çdo rast është tragjik, dhe ne duam të bëjmë gjithçka që mundemi për ta parandaluar këtë. Ajo që do t'i thosha popullit amerikan është të ndiqni udhëzimet e Qendrës për Kontrollin e Sëmundjeve, të ndiqni protokollet e qeverive lokale dhe shtetore vini një mask nëse nuk mund të distanconi, nëse procedura është të mbani atë në zdo ko, mbani distancë, lani duart dhe mbronit të tjerët, kështu do të, të dalim nga kjo pandemi. Dheri tani shtetë dhe bashkuara kanë registruar rreth 2.8 milion raste me COVID-19 dhe aktualisht është vëndi me numrin më të lartë i dhe vdekjeve në botë.